Ishulli i sardës dhe pasurie të reshëgjimis kulturore të luginës së drini do t'i propozohen UNESCO-së për t'i shpalur pasuri botrore. Ky lajmë është konfirmuar për të vinjë qënëll nga drejtoresha rejonale të reshëgjimis kulturore shkoder, Majlinda Lachaj. Ajo theksoj se dosja për sardën ka filluar të përgatitët dhe për këtë ka një angazhim të veçantë në Ministrinë e Kulturës për t'a dërguar së më parë në UNESCO. Hartimi i dosjes që... Propozimi, po ka rritu në Ministrinë Kulturës, për të pranuar në UNESCO si trashtëgjemi botërore edhe pasuria kulturore komplet luginës e drinit. Normalisht do të ketë do kohën e saj absolutisht për të proceduar dhe normalisht për të studiuar, për të hartuar dosja në, në maksimumin e mundshëm dhe pasta janë organet tjera kompetente që duhet të vazhdoj në rrugën që të tonë. Unë besoj farë, sepse Ministria Kulturës ka në fokus në saj gjithë të rejtërojnë e Shqipërisë dhe normalisht që një arritja jona është punë, përbashkët dhe gjithve ne dhe kjo është synimi jonë. Dërko objekte të sardës janë inspektuar disa herë kohët e fundet dhe kras pjotësimit të dosjes për të dërguar në UNESCO do të bëhet edhe rehabilitimi të tëra. Êshtë disa të herë që faktikisht ne shkojmë dhe bëjmë inspektimit të ndryshme përsa për përsa i përket gjendjes së monumenteve që posedon zona. Normalisht që ne po u bëri i levimi, ditën që ne inspektuam, u bëri i levimi i objekteve që mendojmë të hart, fillojmë hartimin e projekteve për restaurimë. Sarda i përket lashtësis si qytet 3.000 vjeqar, një pasuri historike dhe kulturore pasë e pasë e një ndryshe si Shur Laho, është rrethuar me ujërat e liqenit të hidrocentralit të vaut të des dhe përbën kështu e dhe zonë me vlerat e jërëzakon shme turistika, si nga anë e naturore, ashtu e thajo historika, dëshmije identitetit tonë komtarë.